Ndëruar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ në Alpo Televizion. Në bulevardin e Lagjes 18 shtatori, pjesa dërmuese e qytetarëve, pavarësisht masave të marra nga organet kompetente për mbrojtjen e tyre nga koronavirusi, ende dalin pa mjetet respektive si maskat dhe dorezat. Por për çfarë shkaku? Ndiqni kronikën në vim. Në qytetin e Gjirokastrës janë marrë masat nga instancat përgjegjëse për kujdesin e qytetarëve për parandalimin e koronavirusit. Por siç shihet në bulevardin e Lagjes 18 shtatori, ka një pjesë dërmuese të qytetarëve që nuk i mbajnë mjetet kryesore mbrojtëse, siç janë maskat dhe dorezat. Po për çfarë shkaku vjen kjo mungesë tek banorët e Gjirokastrës? Le të ndjekim përgjigjet e dhëna prej tyre nga anketimi bërë nga Ana e Alpo Televizion lidhur me këtë tematikë. Po për maska jeni interesuar, keni marrë? Po ku ka ulla jashtë? Vajta në 4-5 dyqan nuk gjeta. Vajta këtu, vajta në 8 vëshatorë, nuk gjeta o djallë gjeni. Ska këtu tani, shuar fare kjo punë, të e në të marri farmacistët. Vajta këte kjo këtu, vajta në 8 vëshatorë, vajta të kjo vajza këtu, në asë një vëndu kishte. Ura këtë është të bëna keqa, plak jam e. Përse nuk bani marë? Skesha, së mora, ja do marë tani. Ska në farmacitë. U interesuar, kërëtë? Po s'ka? Po ju interesuat në farmaci? Po si s'u interesuam në të tëra? Po s'farju tha? Ja mos s'ka tha, që të në thot? Po të kisho, ta kishim në torvë. Në ba një maske? S'kemi. Në atë parë nuk gjejmë, nuk ka. Po jeni interesuar? Interesuar. Po s'farju kanë thënë? S'ka në farmacit, në mbaruar. Ku të gjejmë? Po a mendoni se duhet maskat? Po pa të shdoj që duhet mbajtur, po kur s'ka, s'ka shbe njëse ku të gjejmë, pa herë s'kan ku i gjejmë. Po jemi interesuar në farmaci, s'kemi gjetur. Po prej sa kosh jeni interesuar? Ja, pra të dohet tani, për maskat. Pra të dole, të shumë base gjim. Po u interesuat në farmaci, në për institucionin? Po qëfar ju tharë? Shka më, qatë të më. Shka në qërë. Dikush më dha një mask, dje, kisha e vura, po ato e një përdorim, shë që shë. Si që shprën dhe vetë qytetarët, farmacit kanë pjesën e tyre për mungesën e mjeteve mbrojtëse, por ato të fundit duhet të shtojnë më tepër masat për çdo individ dhe të mos abuzojnë në kurisë të tyre. Në tregun e fruta perimeve në qytetin e Gjirokastrës, dita ditës po rriten çmimet e produkteve dhe numri blerësve po bie dita ditës. Kjo si pas tregtarve vjen për shkak të mungesës të ardhurave, mosdaljes së qytetarve nga koronavirusi si dhe rritjes së çmimit nga magazinat ku ato furnizojnë malin. Tregu i fruta perimeve në lagjen 18 shtatori në qytetin e Gjirokastrës funksionon pavarësisht për hapjes e koronavirusit dhe masave që janë marrë në kuadrë të saj nga organet kompetente. Çështja që lind në këtë rast, janë çmimet e produkteve që shiten aktualisht. Tregtarët janë shprehur për kameran e Alpo Televizion se çmimet janë të larta në krahasim me muajt e kaluar. Kjo sipas tyre vjen për faktin se treqen nga ata furnizojnë mallin kanë rritur çmimet dhe detyrojnë të shesin me atë çmim. Sa vjen e ngrien, mëlla? Limoni para 3 dite që e 1400 lek, sot është u morë në lushje me 2400 lek. Po përse ka ndodhën kjo situatë shumë? Nuk e di, shteti, le të shikoj. Po njerëzit, a vinë më shpesh në trek për të flerë në trek? Po, njerëzit o vinë se limonin e duan. Fritet me të madhe limone e portokale, janë të detiruar, portokale e morën me 800, unë të ashes me 1000 lek. Një rritë shumica, si rritë unë, unë jam dore ditë. Por ka dhe nga ta tregtar që shprehen se pavarësisht se çmimet në disa raste janë të njëjtat në krahasim me periudhat e kaluara, por numri blerësve ka rënë për shkak të mungesës të të ardhurave dhe mosdaljes së tyre për shkak të koronavirusit të përhap. Smaret, nga të ardhurat, që të më shkëta? Si, po, si janë çmimet aktualisht në tregë? Shumë mirë janë, shtu janë. Po në krahasim me muajt e kaluar? Në soj kanë, nuk kemi dhe vizutë. Po si është reakimi nga ana e blerësve? Blejnë më shumë nga më përpara? Jo, njësoj, ata 5 veta që janë, ata na vinë a heraneve. Po pse nuk bëjnë të pamundurën të vide të tjerë? Ku të vinë të tjerë? Të vide të tjerë të blejnë të të tjerë. Po ku ka njerëz, ku shtë blejnë? Aqë 5 veta kanë vetur në qytet. Ku shtë do blejnë? Po përse bëhet kjo? Këtu nga frike virusit. Nga frike virusit. Se kanë, nuk ka njërën si që fare, po qëmime të skanë lëvizë, ato që kanë qenë ato janë. Për këtë lëvizim qëmime dhe ku kemi njërës lëvizim qëmime?
Shtojnë rastet e të infektuarve me koronavirusin COVID-19. Deri në këto momente janë konfirmuar pozitive me koronavirus 33 raste, nga të cilat 8 janë të shtruar në spitalin infektiv. Të shtruarit janë nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe Rogozhina. Shtojnë rastet e të infektuarve me koronavirus. Deri në këto momente janë konfirmuar pozitiv 33 raste, nga të cilat 8 janë të shtruar në spitalin infektiv. Të shtuarit janë nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe Rogozhina. 25 raste janë të vetë të izoluar në gjendje të mirë shëndetësore në shtëpi. Ajo që vjet re është se harta e përhapjes është zgjeruar me Fierin, ku janë konfirmuar 4 raste pozitiv me koronavirus. Nga rastet e konfirmuara pozitiv aktualisht janë në Tiranë 19 raste, në Durrës 5 raste ku njëri prej të cilve ka ndruar jetë. Në Lushnjë një rast, në Elbasan 2 raste, në Fier 4 raste dhe në Rogozhin 2 raste. Në 24 orët e fundit janë realizuar edhe 159 testime të reja dhe kjo e çon numrin total të testimeve të kryera në 457. Fieri ka 4 raste të reja, dje nuk ishte asnjë. Në Tiranë nga dita e djeshme janë shtuar dhe 3 raste. Në Durrës nga dita e djeshme janë shtuar dhe 2 raste. Lushnja dhe Elbasani, shifrat beten të pandryshuar. Rogozhina nga dita e djeshme është shtuar 1 rast. Një mjek i cili ka mjekuar të moshuarën që humbi jetën nga koronavirusi në spitalin e Durrësit rezulton pozitiv. Rezultatet nga kapioni i dytë i mostrave të marra kanë nxjerr rezultatin që mjeku është pozitiv nga ky virus. Një mjek i cili ka mjekuar të moshuarën që humbi jetën nga koronavirusi rezulton pozitiv. Aktualisht është i vetë izoluar dhe po hulumtohet më tej. Gjithsej janë kryer 89 testime në spitalin e Durrësit, informon Ministria e Shëndetësisë. Rezultatet nga kampioni i dytë i mostrave të marra kanë nxjerr rezultatin që mjeku është pozitiv nga koronavirusi. Siç u kemi bërë të ditur në daljet e mëparshme, pas testimit të kampionit të parë të 50 mjekëve dhe infermierëve në spitalin e Durrësit, të cilët rezultuan negativ, Instituti i Shëndetit Publik ka vazhduar me gjurmimin e kontakteve, marrjen dhe testimin e mostrave të reja të stafit mjekësor në spitalin rajonal të Durrësit. Në bazë rezultateve që tashmë kanë dalë, nga kampioni i dytë i mostrave të marra, 39 mostra të mjekëve, infermierëve dhe pacientëve, vetëm një mjek rezulton pozitiv, i cili nuk ka simptoma. Aktualisht është i vetë izoluar dhe po hulumtohet më tej. Gjithsej janë kryer 89 testime në spitalin e Durrësit. Aktualisht janë 25 persona të vetë izoluar në gjendje të mirë shëndetësore dhe 177 të vetë karantinuar. Dua t'ju bëj thirrje edhe një herë të gjithë qytetarëve të respektojnë rregullat e reja dhe të qëndrojnë në shtëpi. Të kufizojmë rrezikun sa më shumë që të jetë e mundur. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor në Gjirokastër njofton se ka gjobitur 4 lokale në lagjen 18 qatorit të cilat nuk kanë zbatuar rregullat për mbajtjen e distancës. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor në Gjirokastër njofton se ka gjobitur 4 lokale në lagjen 18 qatorit, të cilët nuk kanë zbatuar rregullat për mbajtjen e distancës. Sipas kryeinspektorit Shtetëror Shëndetësor, gjobat janë vendosur për shkak se këto subjekte kanë thyer rregullat e për distancën me qëllim mbrojtjen e qytetarëve nga infektimi me koronavirus. 4 subjektet janë gjobitur me nga 100 mijë lekë të rinj dhe me paralajmërimin për mbyllje të aktivitetit në rast përsëritjeje. Sipas kreut të ISHS, Edi Sinoj Meri, institucioni që ai drejton do t'jetë i pamëshirshëm me çdo subjekt që kërkon të dalë biligjin dhe që ka për qëllim të dëmtoj popullatën. Ndjekim një blok informativ me ngjarjet më të fundit nga rajoni dhe bota. Pas një vendimi të qeverisë, dërmarja italiane mbylli ambientet e saj në Santa Gata të Polonjës dhe u kërkoi të gjithë punëtorve që qëndrojnë në shtëpi për shkak të pandemisë koronavirus. Fabrika që prodhon makinat luksoze Lamborghini do të mbetet i mbyllur të paktën deri në 25 mars. Stefano Domenicali, drejtues i kompanisë së njohur të prodhimit të automjeteve me performancë të lartë, foli për një situatë shumë të rëndë. Jemi në një situatë shumë të vështirë, si në Itali, ashtu edhe në mbar botën, për shkak të përhapjes së virusit. Kjo masë është një veprim e përgjegjësi sociale dhe me ndjeshmëri të lartë ndaj njerëzve tanë. Siç kemi bërë deri më tani, ne vazhdojmë të monitorojmë situatën në mënyrë që të reagojmë shpejt dhe me fleksibilitetin e duhur për të rifiluar prodhimin me energji në kohën e duhur, tha drejtori përgjithshëm i Lamborghinit.
Irani ka refuzuar një ofertë të presidentit Amerikan Donald Trump për të ndihmuar në luftën kundër koronavirusit, duke e quajtur atë hipokritik dhe rebelues, dhe duke akuzuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për terrorizëm ekonomik dhe mjekësor. Në vend të shfaqeve hipokrite të dëmshurisë dhe bezdisë rebeluese, ju duhet jepni fund terrorizmit tuaj ekonomik dhe mjekësor, në mënyrë që ilaçet dhe furnizimet mjekësore të arrin të personeli mjekësor dhe të populli iranian, tha zëdhënës i Ministrisë Jashtme Abbas Musavi të premten e 12 marsit në televizionin shtetëror. Ne nuk kemi nevojë për mjek amerikan, tha ai, duke shtuar se Irani ka stafi mjekësor më të mirë, më të guximshëm në botë. Ndërkohë ditën e djeshme, SBA deklaroi se është e gatshme të ndihmonte Iranin në përballimin e situatës së shkaktuar nga koronavirusi. Presidenti kinez Xi Jinping tha se Kina do ta fitojë betejën kundër koronavirusit. Këtë deklaratë ai e bëri gjatë takimit me sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, të njëjtën 11 marsit. Sipas Xi, vendi do t'i arrijë qëllimet e saj ekonomike pavarësisht situatës së shkaktuar nga koronavirusi, shkruan Reuters. Kina do të vazhdojë të forcojë masat e kontrollit, shtoi ndër të tjera Xi Jinping. Koronavirusi shpërtheu në qytetin kinez të Wuhanit në fund të dhjetorit të vitit 2019 dhe ka shkaktuar 4.990 viktima dhe 134.918 të infektuar në të gjithë botën. Kina mbetet vendi më i prekur me 3.177 vdekur dhe 80.814 të infektuar. Ishte gjithçka e përgatitur, ju falenderoj që na ndoqët, bashkë mirupafshim. Oh.